Madje, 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 për ata kam pak më shumë, kam pak më shumë dhimbje dhe kujdes se janë një hallë më të madhë. Ju e sjeni në hallë të madhë. Ju keni hallë në Europës. Po, zotëria dje ka hallë në monarkisë. Pa tjetër, pa tjetër. Por janë hallë luksoze në krahasim me hallën e tyre. Kështu që hallët tuaj luksoze mbajni vetë. Ska problem. Se erdi, se se erdi monarkia, ti je mbret. Nuk të lëviz njeri nga froni. Je mbret pa mbretri, po mbretje. Gjus, ti nuk je i përgjeshëm. Ti je mbret. Je më shumë. Je më shumë. Tani... Zoti Gjuzi Ulu, po t'jap vredje pas tregjes në mundjes dhe... Nalë bandhi Ulu se jemi akoma në Republikë. Kështu që, mi shtemi, reformën zgjedhore mbi bazën e rekomandimeve të OSBE Odirit ta bëjmë me jetë, urgent. Ata që janë jashtë, nuk e duan. Ju që jeni brënda, s'keni pëse mos të doni. Sepse, po ju themi gjë. Ju thoni sistemi, sistemi. Ata që janë jashtë, nuk e duan, sepse një nga ato gjëra që do të bëjmë bashkë, është që mos ketë më komisione votimi politike. Ju në intereson gjë. Se ju, si do të bëjt sistemi, komisioner, nuk ju vjen rradhë meni. Ju mbetet vetëm mbreti në dorë.